Funditës është kryeministri i vendit, çfarëdo që Albin Kurti thot në Prishtinë, çfarëdo që Albin Kurti thot në Prizren, në Bruxell, dhe çfarëdo Albin Kurti që mund thot kudo në ndonjë konferencë ndërkombëtare, sot Albin Kurtit nuk i beson askush për ato se çfarë thot. Do të thotë kjo konferencë për shtyp mund të jetë temë interesante për neve që debatojmë sonte, mund të jetë shqetësim për qytetarët e Kosovës, po sa që dikush në Bruxell, në Washington, në Berlin dhe në Londër, shqetësohet se çfarë thot zoti Kurti në konferencë për shtyp dhe çfarë letra dërgon, as kujt nuk i ban përshtypje, dhe unë mendoj që e ka humbur peshën kryeministri i Kosovës, nuk e marrin seriozisht në qendrat e vendosjes. Kryeministrin e Kosovës nuk e marrin seriozisht, nuk i beson askush, se kryeministri i Kosovës është ai i cili me 14 shtator negocion në Bruxell dhe thotë që në Bruxell vetëm ky ka bën një propozim konkret dhe serbët kanë dorëzuar një plan të vjetër dhe me 15 shtator demantohet nga Bashkimi Evropian, ku del një plan konkret i cili ka qenë temë e debatit dhe mes të kryeministrit të Kosovës, presidentit serb edhe ndërmjetësve Borrell dhe Lajçak. Dhe kjo është kriza më madhe politike që ka pasë Kosova në historitë të saj, prej vitit 1999 dhe deri me tash. Ne kemi një qeveri e cila nuk ka vizion se si të negocioj në Bruxell, se si ta u theq venin, nuk ka vizion se si të arrin një konsenzus me partneret tanë, për më shumë është në një luft diplomatike me partneret tanë, si kurse të ishën Rusia dhe Kina. Se kjo mënyrë e komunikimit... Ose dhe qeveria me partneret tanë, me Shëban, me shtetet kryesore të BE-s, si kur të ishën Kina dhe Rusia? Kjo mënyrë e komunikimit, se si e banë në zoti Kurti, nuk e banë sot në gjendje lufte Rusia me Perëndimin. Nuk e banë Amerikanet me Kinezit. Dhe kjo gju është totalisht pa presedan, dhe në fund të ditës kjo gju vetëm e izolon Kosovën, i minon interesat e saj, e ban Kosovën jo të besushme, jo kredibile, dhe zoti Kurti në fakt është duke e udhëheq një shtetë sovran dhe të pavarur, si kryeministër, si kur të ishte këshilli drejtues i lëvizjeve të vendosje. Kështu mund të udhëheqet një parti politike, po nuk udhëheqet. Është situata e tillë që kërkon një përplasje, çfarë po e bën, nëse mund ta quajmë përplasje, çfarë po e bën kryeministri i Kosovës, mbase nuk po e shohin se cilat janë vuajtjet, minimet që po i bën Serbia kaq i Kosovës dhe kryeministri po provon me një gjuhë të tillë, pra të ashpër, t'ia bëj qartë. O për dhe qaj këto gjëra duhet i thotë brana në takim. Ai duhet tjetë kryeministër i cili përfaqëson interesat e Kosovës në tavolinë. Dhe nëse ai e ban këtë deri sot? Dhe nëse ai e ban vetëm për opinion publik, nëse ai e ban vetëm që të tregohet se si po mbron interesin e Kosovës duke majtë qëndrimet e forta në Bruxell, por duke humbur në tavolinë. Ju keni pa dokumenti i fundit i cili doli, ai plani i cili ishte bërë për zbatimin e marveshës bazike, gjitha ato pikat të cilat ishin prezentu në atë plan, dhe kërë ministri ofroj një plan